99 mijë euro kom pas grantin, një 320 30 copa me kinqa komplet. 31 mijë euro kena marrë na. Kushtrimi është fermer, po është edhe imam i xhamisë Llakovcit. Këto rregullisht i lëshon. Po një 20 i na shit, deri sa po kena myshterijën që s'na ndërrojnë nga rregull, të na shku të rrit, të rrit numrin. Po që 2015 s'na mirë, si gjallë si të prejne, qash me me konë, nuk i morëm diçka ekstra. Jo i kom pas vëlla 10 copa. Po? Para vitit të ri po ta shit. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Sllakovc i Epërm edhe kena ardhë te Kushtrim Ramaboja. Kushtrim qysh je? Mirë, faleminderit. Me shnet? Mirë, alhamdulillah, po kalojmë. A po bon puna? Mirë, mirë, s'o keq. Përndryshe Kushtrimi është fermer, po është edhe imam i xhamisë Sllakovcit. Që sa vjet je imam Kushtrim? Që 7 vjet. Që 7 vjet. A po na kallxon pak, a po ka xhemat, a qysh funksiononi këtu veç Po mirë, këtu veç xhumoni, se banorë ka pak, janë shpërngul shumica e popullatës. Shkak i rrugë, secili ka pas atë arsyet e veta. Ka xhemat mirë, po vinë prej Ferizajt, prej Gjilanit. Xhumon vinë, a? Xhumon mirë, është alhamdulillah xhumon është mirë. Është. Sa po vonë? Po, 15, 20, po makia 30, 8, po kryesorja Me rëndësi ka. Me rëndësi ka, për me falë namazi xhumon s'ka. Perfekt. Kështu vakte tjera nuk thirret. Jo, veç Bajramin dhe Bajramin e falë, ja vakte tjera jo. Bajrami është ma kallabllak, a po, vinë Po, Bajrami është vinë në vendlindje Secili pak e ngrej. Hajde vazhdojmë shumë. Me çka po mirresh ti këtu në fermë? Këtu me dele. Me dele. Po i kena një 320 30 copa me kinqa komplet. 330? Po. Hajde, vazhdojmë. Që sa ja ke nis m'u marrë me dele? Me dele, familja jem, baba, këta janë mirë, prej 85-ës kam pas dele që janë mirë një pjesë 80, 100 copa. Në 85 do kena si trashëgimi që kena mojtë. Po. Rregullisht dele. Këtë fermën? Këto vitin 2023-2024 kom fitu grant në Ministrisë Bujqësisë. Sa t'u ka bo kjo komplet? 99 mijë euro kom pas grantin, 30 me 70% participim. Kom pas shtallën, solarët edhe Traktorin dhe hangarin që është nalt. Komplet, që kjo 99.000 u bo? 99.000 euro është. Hajde, shohmi shka, shka u bo për 99.000. Apo na, që tu i kem, qëri delet. Kjo është 20 me 25, është shtalla, është sistem i lirë. Po, po i kena do që mos më Sistem i lirë është, po, a? Sistem i lirë, ha. Kto e kanë që shtu sallamadin, po, po, qele, kanë nuk kanë mesa, kur që, këna dhe pjesa tjetër. Të dy anë të ki, a? Po, në të dy anë, të në pikëstin më hnejnë. Knej, e pas kam pak ma ndryshe. Knej e me grosh, da që më ro shi, ose diçka kua, më kone keqe, që s'mu mrena, nuk ishtu në jashtë. Okej. Për ushqim e po, sen. Për ushqim. Po zakonisht i mon knej, a? Po, tash verës knejnë edhe jashtë, i lom në pjesë shumicën të 10 natës i lom jashtë. Hajde shkojmë e shohim edhe pjesën jashtë. Qëto pi len? Po, që të lon atë në 10, 11 natës. A pi lëshon? Po, po po në sabah është në bo pak, në 7, deri në 12, 12 i bina në drekë te shpia, deri në 3, 4, Ku të kua zhekit këtu, Këto rregullisht i lëshoni, a? Po, po rregullisht i lëshoni. Prej prillit e na nisëm i lëshu, deri të bje borë, rregullisht i lëshojmë. Që kjo dashi, a? Po, këta janë dash. A ke shit në një për kurban tash? Po, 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 kena shit, kena shit mirë. Sa i ke, i ke shit? Po një 20 i kena shit, deri sa po kena myshterijën Që s'na ndërrojnë, nga të rregull. A dhe do dhi pas ka? Po një katër copa. Për qef, Për qef, ato mojna. Që kjo dashi sa mi bo qaj? Po qaj dashi mi bo 450, 500. E që kjo laramoni? 400 në këtë që të sillet, po këto e lom për, për dhane. Këto e ki për, për po. vete, a? Perfekt. Do i pas ke qethë që tash? Sa të na fillu vëlla me qethë pak vonë, po me punë zënë, nuk kena pos fort, fort vakt. Perfekt. Sa kinqa i ki? Ja 140 kinqa të vogël. 140 po, kinqa, rreth 200 janë të mëdha. 170 janë të mëdha, se janë rumza i thum na ato se të s'kan lind, tash për vitin e ardhshëm pritet. Çfarë race i ki? Janë bellka shumica, ka laramon, ka gaula. Qëto të zezat? Gaula janë këto. Cilat janë më të mira ato? Këto për mish, që mi mjelë si mjelë. Ja, mi mjelë si mjelë, na veç për mish, po të mira ato për qef, mi mojna ma shumë. Këto të zezat, a? Zezat. Veç me... Po, po, pak mja thy, mja thy ngjyrën. Qëto me sheja, qëto qëta? Ja, jo, këto i këna qethë, këna bo me sheja, se ka i kushërin, tani, mos po përzija uh, diçka, fort, po, okej, okej, se këto e kanë edhe kushërinin. Po. Baci shu. Po, vaj, është, për nga me tebe. Tesh, që ti që soja keni ti mu marrë pak më shumë me këtë punë. Deri në 2015 tani na kom bashkë me Mugjallar, tani u datën me Mugjallar, ka ta kanë shku në Dardani. Edhe na me numër 70, na pas 80, ti na shku të rrit, të rrit numrin. Po për 2015 na mirë personalisht unë po, me me personalisht ti. Në familjen tem. E pi 2017 të si jeni dal në Dardani. Dardani, po në Dardani kemi. Ki shtëpi atje? Po, po, kam shtëpi atje kena. Venin shkoki pak. Po këtu nga, sa pi bëni për 10 kilometra kemi një farë rrugë po. për këpo që është ka Bagdati që i thojmë, ato është 10 kilometra. 10, 15 minuta, 20. 15, 20, po nuk është asfaltune, po mirë është apet. A nuk ka kënej një rrugë asfaltume? Për Ferizaj që shkon është Karavica. Për Ferizaj, po, Karavica. 20 kilometra kemi. Okej, anë e ma Na vjen përgjithë ma, ma, ma larg. Këtu? Ku t'jena myshteri për kurbana, po diçka mos me me prit në kom. Normal, më ul këtu. E kena rreshtu të pasi dhu me Me prit këtu, perfekt. Po këtu? Këtu e kemi për kinja, për kurbona mi prej e kemi venin. A ti edhe i prejnë kurbona, po. da? Që tu i pret, a ja ke marrë dorën edhe mi prej? A pi prejnë ti, baba? Po, po, vetë, ja, baba jo në vetë, i pres, se kam edhe djemë miqë, se më ndihmojnë, një pa e vimë. Perfekt. Unë për Bajram, Kështu që, kushdo që është tu na pa, edhe që e ka bu nijet kurban, Që doni të prejmë të gatshëm veç me ardhë me marrë. Gratis e ka prejmin edhe transportin e bëjmë gratis. Prejmin edhe Për myshteri, po. Për kurban. Pa si shku është, për kurbana kemi gratis. Që më qaq çmim është nëse si gjallë si të prejne, qaq çmim e ka, nuk i marrim diçka ekstra për... Kështu që kush e keni nijet me prej, që e keni njerin, ja vjen te shpia, edhe kryni, a p'jav kallzon numrin e telefonit? 044 359 696. Hajde vazhdojmë. Kjo e vjetra, a? Po, kjo është stalla vjetër, që kena mojtë më herët, edhe pushtë, të pak më e madhe, po tash e kena... Tash, a po moni diçka në to, ja, a keni lanë veç si... Ja, ja, veç që është të kam si, nga lanë. Si histori. Vllazni ki? Ju, ju vetëm. I asretit, as si po. unë e go kështë, po. Kejt gajlet për me vete, po, ja? Po, me bo. I martum? Po. Sa fëmijë ki? Katër fëmijë kam, katër vojza. T'i rujt Zoti. Faleminderit. A p'ju vihet këtu? Po, në vikend, shtunën, dillën, vinë rregullisht se në shkollë dhe në ditë çikat e mëdha. Kanë qef me Po, kanë qef, po, në e sot apo da. Normal, si në katon më. Si në katon më, ja, me pula, ja me... Po, ju edhe atje jeni në katon, po pak më ka sherë, ja, bëdin. Që tu e një farë lope e paske? Po një lope kena me një farë vishi, se sa për veti, për nevoja tona, për të najtë tombë, najtë gjithë. Për tombë, lësene. Kështu me lopë, si ja kem sy më Jo, i kom pas vëlla 10 copa. Po? Para vitit të ri për ta shit. 10 copa, që tu i ke majtë, Po, fak shkoku se ke i shimi vjeta... Shtrejt. Shtrejt e patëm, po... A do mi marrë apet? Si dihet? Si dihet. Planet qysh janë? Njëherë me fokusun jena ma shumë ka, ka, ka delet. Dhetë i shita, a? Po, dhe të bëjmë shitë. Ka sa u shitën? 2000. 2000, 1700, 1500. Një konë të mloja? Të mloja, të mira, konë. Problem, vetë më marrë dhe me dele dhe me lopë. Po, që kjo pak se punëtur s'kem, punojna veç me, veç me babën jem. Baba i kujdeset ma shumë për Për dele ai run, në këtë punë tjera, me aura, me... A, po, a, ki, a ki tokë hiq, apo mjell tokë? Po i kam grun, dikun 7 hektarë i kam mjellë, kallamaq i kam mjellë 2 e gjysë. A ka bo gruni vjet? Mirë konë, mirë konë, konë thatë si pak, po tash të shashtë në nalë na... Ti tani edhe hoqë ti mo, jo, jo, bile pites presni mo në kua. Ja, ja, s'ko, tash ti, për krejt njëjtë, konë, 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 veç për mue, E për ty, thuj, po për kej. Qëtuj, edhe këto, edhe kjo u fitu në po, komplet grandin. Po, grand është 12 me 8, kjo është hangar, e qunë ata, për yshem është, për sauna. Që kjo çfarë është kjo? Kjo Massey Ferguson, 135. Këto e ki marr, e ki bo vetë? Po, këto e kom blej frej, bile kom marrë para një 3 mujve, 4. Shka të vytë kjo? Tu i pas 2 edhe kjo i treti? Po më vytë se këta e ma të përdorshëm, ma ekonomik. Ma të vogël. Ma të vogël, për të teknikat vogla, ma të shfrytëzueshëm janë. Po, a sa e more këta? Këta kom marrë 4200. Ku e more? Në Livaç. Në Livaç. I mirë po dokat. 78 e viti prodhimit, kjo 2008. Kjo kjo 2024. Kjo tash kallzona i dallimet rënd. Kjo Massey Ferguson 240, kjo është me fuqi ma i fortë se ai. Tre klepsh është edhe kjo, po punën e kryn super. Ma mirë Po, ma mirë se, ma i fortë është. Ma i fortë. E tash, a të dy të vyshin dy, a? Të dy se njëri është impresë, për me lidh njëri e lanë kësë në gërbuja, që mos mi ndru, mos mi ndru. Mos të mi jek. Okej. Edhe kjo është bisha, a? Po, kjo është Kjo 2000... 2024. Një qëria tegat, këtë shaj vynë këto tega, me majtë po, rënë kur të ngarkojsh për masa. Se rënojmë shumë, po... Ma mirë le t'i kenë. Po ma mirë po, se fabrika ja ka qitë. Kjo çfarë është? Kjo Makromek është. Makromek. 90 HP është 61 PS. Këto e ke fitu në grant? Këto me grant na përfitu, po. Sa me kushtu kjo? 31.000 euro kena marrë na te Agribau Fushë Kosovë. Okej, ata ja kanë qitë paret, ju veç që keni Po, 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 ata na kanë qitë paret, na kena pasur drejt ku dush me, me blej. Po që të na kanë konvenu edhe çmimi edhe... Perfekt. Kjo për çka të kryen punë? Po kjo për lavër kena marrë ma shumë për me livru. Për ora, për kësa, për si të vogël, i kena ata të vogël. A po harxhon ky? Po punën që e kryen jo nuk harxhon shumë. Po, për punën që e punën që e kryen nuk harxhon, që të pllugë e kena blej tash. Këse veç traktorin kena përfitu në grant. E tash ka ta ka ja bo dhe Normal. Mekanizmat që këtë janë special vetat. Tash që kjo për sonë, Për sonë kjo, po, prej saj është kësa, Pllugi. Cillën e që të e vënon të që kjo i po, dyti. Po, të që kjo 240 që mësa Ato të te i pari. Te i pari kismet, si vjetë në provë. Edhe ti edhe bo, a si vjetë, Ja, ja, veç vjetë, se bo pas së më të sonë është. Si vjetë keni me nis, a këto e pas kem provë, me këshyra po deli mirë, a? Po, ta provojna. Kjo, e cilli të Kabina e qëtina, po s'ja kom qitë se ma lehtë me, me përdur për ora, për sena. Me po, me po. sill, kryt, sena. Po, ma lehtë. Perfekt. Këto sistemin e pas ke bo loqkë, Këto punën kush e ka kry? Punën ka kry Hajrushi, kompani një patjen këllëkat. Shumë. Ata kanë kry punën. Shumë mirë e ke bo, vlo. Allah, inshallah, veç ta jep hajrin. Faleminderit edhe pi Ministrisë Bujqësisë na kanë ndihmu, na kanë mbështetur. A ke let me marr? A po të telashe? Unë hera parë që kom apliku me të parën me të parën e kom përfitu. Çka po lypin këta? Po lypin me konë larg vendbanime, ku ta Po normal, lypet me konë dikun 500 metra larg shpija që ka të banushme. Po, këto ju s'keni hiç. Ta këto shpija s'kena të banushme, mirë më dojë Për t'juve nuk o gajle, pse Ja, ja, po. Normal, se kjo të vynë, po. Neve na vynë. Perfekt. Kjo shpija? Shpija jonë, që na po. Moti e... Po, Kur thojni dalë në Dardaninë, 2000? 2016, në 17. Me qëtë punë, a? Po me qëtë punë. Kena maru shpijat, të kena ka një 20 ori, po edhe këtu kena blejt, të ka, ka pak, së kena mund. Perfekt. Edhe këtu punoj në plantacion pemve për botë që beshumi, në diku 25 hektarë, të mirë mbau jam që 11 vjetë. Që 11 vjetë? Po që 11 vjetë të punoj. Këtu, mirë? Mirë, mirë, alhamdulillah, faleminderit edhe pronarin se më lëren ka pak. Normal, për Shumicën e kohës më kryet punët e mia se mos jam veç vet, nuk më Normal. Të tjat punë me mort ja këto njënën. Bro, ç'është? Po nuk më ka detyru pa çorë shumë më rejt prej 8 deri në 5 atje në punë. Në stop që mos mund të kry punët e mia. Po ulat to për qef, a? Po për qef, i mora një 50 euro ashtu ka. A i ke a i ke çtash i ke marrë? Ja, këto çka kena çel tu atje. Këto a i keni çel në inkubatorat vet? Ja, veç e kanë çel. Veç e kanë çel. Po veç e kanë çel. Shere sa të mira. Kështë që ka hy për mi shpi. Qysh pe nis ditën Kushtrim, apo na kallzon, po çohesh herët? Po ty pe ditën sabah në 7, në 8, varë, që është të nevojë, tash të verës që me pak ma herët, se janë punët ma... Qashtu lypet? Qashtu lypet pak ma herët, mi të fillu. Vi këto sefte e këshyrë shako nevojë nëse ka shtalla me punu, se baba është në dhënd, ai ai përkujdeset për miru i ka ai. Për miru i të ka ai. I keni do punë, po, ha? Se me kuletën e ka. Kuletën e ka baba. Baba e ka kuletën, ha? Ja, po e ka kuletën. Punë tjera, shako ka shpia me ora me sene kry vetë krejt komplet. Lëvove. A, a po të ngën apo ngën më shumë? Po ti be mirë, ai. A? Mesatare, mirë, jam. Qa edhe ai më ma prish, ma prish. Qa jo, thuj veç më prish, ma prish, po ashtu, ja, ashtu është s'ka. Plus imam më kjo. Normal, normal. Imam, që është 8 vjet, a? Qet, po. A po na kallzon ti e ke kry medresë, Po, kam kry medresë në Gjilan, 2011 2014. Edhe tash ti je me vendim Bashkësisë Islame. Po me vendim Bashkësisë Islame, jam. Jo, qysh jeni, qysh shkon kjo farë puna e imamit veç për xhuma? Na pagumi ma normal ma ma lirë pak se po. se tjerat xhamia që kanë pesë kohë të namazit, po banorë nuk ka këtë shumë pagesë të madhe, më thonë, po faleminderit se prej Bashkësisë Islame që na ka mundsu. Normal, ja, të këtë xhami e keni këtu edhe po, mos më koni imam. Para 3 vjete, 2 vjetë vëlla, 3 që i ka. Në teravi, a ka pas, a vinë? Jo, nuk ka. Nuk ka, s'ka njerëz. S'ka njerëz, tash Se na qef kemi forcë, se dikon i falë me po parasysh, ma shumë, ma mirë. Ku pi falë, në Dardani? Teravit i falë me në rend, xhamia vina vizitojna, se qatë kur për këna të lijet në teravia mi vizitu, se në xham, në xhuma po jena të zënë këto. Po, tani, në rend xhamia ka, ka po kemi shukë, se me, që mi vizitu ata. Hajde, vazhdojmë. Këtu? Qëtu je lind je rritë, a? Po, qëtu jam lind jam rritë. Shpia moti, a? Shpia është para luftës. Baba s'pe lshon vatanin, a? Ja, baba është... Kështu i... Sa to i fort, hajde ulmi pak shi pas një lanje. Dhe shkojmë poshtë atje te shtalla të suba, që duhet. Ja, be që to natyrë. Elhamdulillah, ka dalë vera Kushtrim. Po, ja, ja. E kena, e kena, e kena lypë këtë verë. Normal. Ta humel me djathë me kështë smilë. Jo, nuk kena, nuk e kena mjelë kurrë. Ma shumë me mish. Kam punë pak ma shumë. Normal. Punëtorë, mos e s'kem. Edhe me lopë kërë një konë, veç për mish i kema. Veç për mish. Veç për nevoja tona, për me shitë s'kena majtë. Tamël, nuk kemi shit. Perfekt. Shere farë pami. Ato pemt... Aronia janë... Aronia janë kejta? 5 hektarë dhe 20 janë arë. Shka bon ti atje? I mirë mban edhe kur të vje puna mi... Ato i freziti, i kositi, i ujitmi, kena sistemin digital komplet parcelave që i ujitmi. Pa hala nuk kanë dalë në prodhim arrat, se janë pak ma, ma vonë shkujnë. Kur, kur dalin ato në prodhim Po, vitin e tretë, aronijat janë në prodhim, a arrat vitin e tretë, pestin, gjashtin, varet qysh t'i përshtatet. Qysh, qysh t'i vje koha? Po, Aronijat për shka po përdoren këto? Për që si po, pija? Për pije, pak i kanë, se nuk është fort, është si në teth pak u ta pish. Ma herët i kena shit te Frutomania në Kravaricë, se është ma i jakon, ato i kena qu në pikën mbullu, se tash të aja mo Nuk o të marrë, më shela nuk e di. E për momentin qëto njerë i kemë hala. Ta këshimi si vjetë shka, shka po bëjmë, tek po bëjmë. Timin a i dha qëto të kjo dhoma, kej që vinë me prit, Për bajram qëto e kanë qështu, kejt e kanë për po, bajrama? Për bajram qëto e kanë. Thuj, veç edhe, veç edhe m'jav pjek mishin, se s'po met, s'po met kur gjo, më m'jav prej. Faleminderit se pytyne që s'na kanë rrugë, kena myshteri të rregullt. Tashti që cilët që janë është mirë se ardhur. Qentë, sa i ki? I kena tre. Të rrezikshëm? Ja, jo, ja, s'janë të rrezikshëm për dele, kena një kena të vogël është ai që i prit shtu vetë i kthen. Pa qenë s'po? Ja, pa qenë s'po, se të është si... Apo ka egërsira? Bjesh, ka, ka pak, ka. Po, a? Ka, po do mos na ka bo, që më na sulmu diçka që të këtë mund të mirë është. Ti me këtë kombin, po... Sa e kam, çka që rruga keqe, ka Bogdati që jam ai. Ma pa dhembshëm. Po dhe ma... Po. Edhe mu prish diçka. Kështu, çfarë kerri ki? Shkoda kam. A po të ngon? Mirë. Kerret mirë pak ma... Op, bismillah. Po t'i shoh dhe solar, ta, me solar është, a? Po, 5 kW e gjysë kena solar. Që kena përfitu në grant, e kemi me ketë që kena me lidhë me orë, dy ka orë, po në farë orë që janë të priqin në dy vjetë gati halos. A po del kjo për veti? Po harxhimet tona na del, se s'harxhojmë shumë, veç e kemë për drita me ujë, që kemë po. ndriçimin që kemë ato të shtalla, tjera Për çato po, ato sa dush, pra, për vera fjala, për dimën. Po, për dimër ma, ma ka ma pak diell. Na Kushtrim falënderojmë shumë. Inshallah Allahu t'jep veç të mira. Faleminderit. Edhe hec puna sa më mirë. E kur shihem herën tjetër e ke shtu edhe një që atje më poshtë. Faleminderit për juve që na keni vizitu. E Allahu ju ruajtë juve. Faleminderit shumë.